Specialistët për hetimin e krimeve të komisaratit të policisë Pogradec, në bashkëpunim me shërbimet e sektorit të policisë rrugore, në vijim të operacionit të koduar perimetri, kanë goditur një tjetër rast të aktivitetit kriminal të dhënjes ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt shpërblimit. Si rezultat u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit KM 19 vjeç, banues në fshatin Shalës së Rik, si dhe u shpall në kërkim shtetasi AE 18 vjeç, banues në Cërik, për veprat penale, ndihma për kalim të paligjshëm të kufive, kryer në bashkëpunim dhe mosbindja ndaj urdhrit të punonjësve të policisë së rendit publik. Shërbimet e policisë rrugore kanë konstatuar në aksin rrugor Pogradec-Qafthan, pranë fshatit Piskupat Pogradec, automjetin tip Audi A3 me drejtues shtetasin AE, të cilit i kanë bërë shenjë që të ndalonte pasi kishte ndyshime se po transportonte emigrantë paligjshëm. Drejtuesi automjetit nuk i është bindur urdhrit të tyre për të ndaluar, por është larguar me shpejtësi dhe në kryqëzimin e fshatit Lin është përplasur me trafikdarsen. Më pas, për të shmangur kapjen nga policia, ka braktisur automjetin dhe është larguar. Gjatë kontrollit ushtruar në automjetin tip Audi A3, u gjetën 4 emigrantë paligjshëm, të cilëve shtetasi AE ju kishte premtuar transportimin drejt vendeve të BE-s, kundrejt pagesës 200 euro për person. Gjithashtu, në vijim të veprimeve hetimore të kryera në lidhje me këtë rast, rezulton se bashkëpunëtor në këtë veprimtari kriminale është dhe shtetasi KM. Nga ana e policisë po punohet për kapjen dhe dhënien paraprgjegjësisë ligjore të 18 vjeçarit AE dhe personave të tjerë të implikuar në këtë rast. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Pogradec për veprime të mtejshme.